4 marsi është dita botërore e obezitetit dhe sot vlen për të folur për gjitha shkaqet dhe pasojat të cilat vijnë nga obeziteti. Fatkeqësisht jemi edhe në shifra shumë të larta sepse përpara dy ditësh është kapur dhe vlera mbi 1 miliard persona të cilët janë obez. Nuk po ndale më tej sepse mbetet për të diskutuar me mjekën e familjes Violeta Kacori, të cilën e kemi në lidhje Skype. Mirëmëngjes doktoresha, mirë se na erdhët. Ndërkohë do kemi dhe kolegen tonë Lidiana Braçi, e cila ndodhet në terren për të pyetur qytetarët sa i përket obezitetit, sigurisht për të pyetur se pse kemi ardhur në këtë lloj situate dhe detajet e tjera. Lidiana, na e kërko fjalën kurdo herë që të kesh mundësi të takosh dhe të kapësh një qytetar për dhënë mendimin e tij. Mirëmëngjes Greta, të përshëndes. Ashtu sikur se e the dhe ti, sot është 4 marsi, dita botërore e obezitetit. Në fakt, unë kam një zotëri këtu afër, do t'i marrë një koment nëse mundem. Zotëri, mirëmëngjes. Si je? Jemi live në Euronews. Mirë, kaloj, mirë. Dua të pyes pak për obezitetin ose ndryshe mbi pesha. Si e shihni ju? Sa shqetësuese është edhe a keni familjar për shkakun që janë të prekur nga kjo sëmundje sepse konsiderohet si sëmundje epidemike tashmë? Mi di kam elegant se punën gjithë. I ke elegant, ëh? Qoftë shofish. Nuk rrin rrugëve këna ne. Merren me budallishe, punojnë. Ne i kam elegant, kam 6 kalamaj, sy yje. Me jetë. Sy yje di kam ato. Punojnë, shofin e sapin e vet. I ke këtu apo ja? Unë jam, a? Jo, edhe ju dukeni shumë mirë dhe në formë. Po, në formë, po jam në tesh pak. I kam jashtë tre çuna. Ushimi apo aktiviteti? Cili ndikon? Një gozë kam këtu, punë, noj, shohin e sapin e dhe. Kush ka ndikuar, ushimi apo aktiviteti të fëmijët e tu, shumë që i ke në formë? Aktiviteti, s'ka ushimi. Ushqimi po të rish, ha, ushqimi bosh si fuqi laknash. Ndërsa po të hash asa dush, se pa honë sërrijet, po të punësh, dhvejmë mish. Si me ndona, është më mirë kjo ushqim që ne konsumojmë sot, apo kur keni shën ju në prezent tuaj, kur keni shën njëri? Po ka ushqim me këtë ushqim, pare, të harrësh. Se? Atëherë ka qenë 100% bio. E përdojnë vetë, e në hanjën vetë. Tani nuk është ta? Përsa këtu se vjen nga jashtë, ne dehamë. Apo ja? E keni me rak ushqimin që konsumoni? Shkatuaj që nuk është i mirë, zotëria mund të afrojë, ndërkohë që të marrë një koment edhe ty për obeziteti për mbi peshën, jemi live. Mirë, vazhdojmë me zotërinë. E ka me rak zotëria ushqimin kër e konsumona, është bio apo nuk është bio? Dhe? Unë në me dhe, o kotë. Është kotë. Ju për shumë e daloni ushqimin, a është bio apo jo si e daloni? Nuk e daloni, do të hama të dhe kur gjozë dim, gjozë është bëjmë. Ja, më kanë plasturit, më kanë gripi, më smonë. A thua ka ndikuar edhe ushqimet? Po pa tjetër, pa tjetër, sigurisht. Si janë ushqimet, janë me hormone, si janë? Të shikta mosë nuk mund t'i përcaktojnë. Ku blenë zotëria? Blenë në market, shkon blenë... Atëherë ka qenë bio, sot një në talën nga jashtë të gjithë e shka. Ku i blinë ju për shumë ushqimet? I blinë në market apo të këfermerët? Pa, edhe këfermerët edhe në market. Ku të monesh? E marë ushqimet. Mundohet i zjedhë zotëria? Kush është mëj mirë, pak më bio, pak më istinës? Apo, si tjetë? I zgjidhi për shumë kush janë më bio, më të freskëta, dhe më thënë? Nuk i përcaktoj dot unë ato. Unë përcaktoj këte, atëherë në atë kohë ka qenë bio. Kontrolloshin. S'kishte vafe tjetër. Dërsa sot, s'ka kontrol. Ta bje të ha që ha, e din popë dhe që ha i shkezi popë. Si ka metë këshu në hava. Se s'ka, o ka metë si një shpi, pa të parë shpije. Kush janë më shumë obez, të rinjt apo mosha e tretë? Ku e ke vënë më re më shumë? Si më? Pra, mbi peshk she më shumë që ka të rinjt apo? Moshe të edhe, pa në tritë shumë. Apo pleqë? Pa pleqët, pa ma pleqët. Jënë të nëjtë rri, ha, ha, për punësun një, si jam unë. Për thamë, ha. Janë si janë ushqim, ha. A boni jetë ju për shumë në ditë? E? Boni ndo pak jetë, lëvizni juve? Nga shpia, dhe këtu tre që e gore në kam. 25 minuta në kam. Për këtu shpia të që e gore në kam. Sotria një shembull shumë e mirë. Prapë po qitën kam, që më e pak të rupin.